Llopsat men gjyra. Mësësja u tha fëmijëve të pikturonin ylbirin. Gjyrat në çantë kërcyen për pjetë nga gëzimi. Vetëm gjyra e bardhë u mërzit shumë. Po unë çfarë do të bëj, pyeti ajo. Luka e mori dhe i tregoi një letër me gjyrë të errët. Në këtë letër ne do të vizatojmë së bashku disa lule. Ngjyrës së bardhë i qeshi fytyra dhe filloi me njëherë nga puna.